Dua t'ju pyes si është gjendja e të plagosurve, sa persona janë të plagosur? Ngjarja ka ndodhur dje në mesnat, në segmentin e autostradës Split Zagreb, në afërsi qytetit Ogulin. Me të marrë njoftimin nga autoritetet policore kroate, kemi shkuar më një herë në ngjarje. Të lënduarve është dhënë më një herë, nën të lënduarve është dhënë më një herë ndihmë. E shpejt. Ku po trajtohen të lënduarit, zoti Poda? Urdo? Ku po trajtohen të lënduarit, të plagosurit? Po, 5 të lënduar po trajtohen në mënyrë intensive në spitalin e qytetit Karlovaci. Dhe 4 të tjerë në spitalin e qytetit Ogulini. Unë isha vetë atje, u takova me mjekët, madje edhe me vetë të lënduarit, bisedova me ta. Si është gjendja e tyre? Lënduarit të cilët janë shtruar në spitalin e Karlovacit, komunikova, ishin të vetëdijshëm, të 5, kuptohet, kanë fraktura, kanë dëmtime. Sipas mjekëve, për të 5 të lënduarit të cilët po trajtohen në intensive në spitalin e Karlovacit, janë jashtë rrezikut për jetën.